WikiLeaks nis publikimin e mbi 5 milioni mejleve konfidenciale të një agjencie amerikane të shërbimeve sekrete Stratfor. Korrespondenca daton që nga viti 2004 deri më 2011 dhe zbulon përdorimin nga Stratfor të rrjeteve të informatorve, strukturën e pagesave, teknikat e riciklimit të parave dhe metoda psikologjike. Kompjuterat e kësaj agjencie u sulmuan nga aktivistë të grupit Anonymous në muajin dhjetor. Materialet flasin për lidhje të besueshme të Stratfor me agjenci qeveritare dhe Marinesat Amerikan. Në një deklaratë të kompanisë thuhet se meqense pasuria u vodh, nuk do të viktimizohemi dyherë duke pranuar të merremi në pyetje për vjedhjen. Ndonse faqja e themeluar nga Julian Assange nuk tregoi se si ishin siguruar dokumentet, besohet se ato janë dhënë nga grupi i hakerave Anonymous që ka vjedhur emailë, pasuorde dhe detaje të kartave të kreditit nga agjencia me qendër në Texas. Assange i tha agjencisë Reuters se bëhet fjalë për një firmë private të shërbimeve sekrete që mbështetet në informator nga qeveria amerikane, agjenci të huaja sekrete dhe nga gazetar. Firma thot në deklaratën e saj se e ka punuar shumë për të patur burime të mira në shumë vende, siç do të bënte çdo publikues i analizave të gjeopolitikës globale. Pavarësisht publikimeve të reja, WikiLeaks po përballet me vështirësi në shumë fronte. Në muajin tetor, grupi pranoi se po i mbaronin parat. Assange ndodhet në lirim me kusht në Britani, ndërsa po lufton për ekstradimin në Suedi ku akuzohet për ngacmime seksuale, akuzat të cilat ai ka mohuar.